dhe qendra e gjatit në cilën do të strehohen. Është një marrëveshje inovative dhe kur e kemi nënshkruar, besoj e mbani mend që unë mendova dhe dëshirova fort pra që të shndrohej si një model për gjithë vendet e tjera. Dhe juve shikoni edhe vetë që edhe disa javë përpara 15 vende bashkimit evropian në 27, pra pjesa më e madhe e tyre, nënshkruan dhe i dërguan një apel Komisionit Evropian për të kërkuar në mënyrë që këto vende, pra vendet e bashkimit, të ndjekin shembullin e marrëveshjes mes Italisë dhe Shqipërisë. Ndërkohë edhe vetë qeveria gjermane, pra dhe ministri brendshëm gjerman, këshilluan pra pikërisht ndjekjen e modelit italian e marrëveshjes mes Italisë dhe Shqipërisë. Dhe pra ne ndodhemi këtu pas kaq muajsh për të lançuar edhe realizimin e punimeve në strukturën e Shëngjinit dhe kjo strukturë do të kryej pikërisht funksionin e mirëpritjes, e mikpritjes, pra të mbritjes së emigrantëve. Dhe ju e dini shumë mirë pra numrin e madh të klandestinëve që kanë rritur në brigjet e Italisë dhe që do të gjitha ato procedura që do të ndiqen pra që nga momenti i identifikimit, i marrjes së gjurmëve të gishtave, i fotografisë të gjitha dhe pastaj do të transferohen në qendrën e gjadrit. Sigurisht që emigrantë që janë shpëtuar pra nga anijet italiane, por sigurisht që në Shqipëri nuk do të vinë ato emigrantë të cilët pra gratë sazanë, fëmijët, personat në moshë të caktuar. Do të jetë një strukturë ku do të kryhen të gjitha procedurat e kalimit të kufirit dhe që kërkojnë maksimumi 28 di dhe pra që do të ndalet gjithashtu, do të trajtoj gjithashtu edhe kërkesat për azil, gjithashtu do të kemi edhe për shpejtim të procedurave në rastin kur emigrantët vinë, pra kanë origjinën nga vende të qashtu quajtura të sigurta, si Bangladesh, Kamerun, Egjipt dhe Sri Lanka, dhe pra do të kemi gjithashtu edhe do të zgjerojmë pra kështu numrin apo prejardhjen, origjinën e emigrantëve të cilët do të mbërrinë në Shqipëri, gjithashtu do të forcojmë gjithashtu edhe të gjitha procedurat të cilat duheshme edhe për gjithë bashkimin evropian dhe komunitet, bashkimin evropian në hartimin e bilancit të saj pra do të parashikoj edhe shpenzimet apo fondet që nevojiten për realizimin e të gjitha këtyre procedurave që përmendave, që përmenda pak më lart. Ndërsa struktura e gjatrit do të ketë gjithashtu pra edhe një funksion tjetër aty pra ku do të ndalen edhe emigrantët që do të mbërrinë në Shqipëri dhe do të ketë gjithashtu edhe një zonë, pra një hapësirë e cila ku do të mbahen të ashtu quajtur emigrantë, si themi, të burgosur, se në rast se do të kryejnë vepra penale. Dhe sigurisht që rendi publik në brenda perimetrit të qendrave do të garantohet nga autoritetet italiane dhe të dy qendrat do të jenë operative pra nga një gushti 2024 ka patur nga ata që kanë ngritur edhe kundështi apo problematika për sa i përket kohës së realizimit të këtyre qendrave dhe mjaft parlamentar të opozitës italiane gjithashtu e kanë ngritur sepse faktikisht para se gjithash na kanë akuzuar se po ngrinim një qendër e njëjtë si Guantanamo, por nga ana tjetër pastaj ankoheshin se punimet për realizimin e këtyre qendrave po vënoheshin, pra ishim me vones. Dhe duam t'i bëjmë gjërat ashtu si që duhet, sepse këtu kemi menduar që gjërat do të funksionojnë dhe jam e bindur se do të funksionojnë. Dhe kemi përruar një fazë krejtësisht të re në menaxhimin e fluksit e migrator. Kjo marrëveshje mund të diskutohet shumë edhe nga vendet të tjera, mund të bëhet edhe një
pjesë e zgjidhjes së Bashkimit Evropian, këtë kuptojmë ne dhe kuptojnë sigurisht edhe mbështetësit e emigracionit të pakontrolluar apo të palishëm, dhe që faktikisht e kanë kundërshtuar fuqishëm këtë marrëveshje. Dhe pra ne duam të lëmë gjithçka pas krave dhe t'ju themi që do ta realizojmë me sukses. Sigurisht që dy muajt e vonesës pra të parashikuara për realizimin e punimeve janë shkaktuar edhe për sa i përket terrenit disi të vështirë në Gjadër, por gjithashtu nga ana tjetër marrëveshja dhe këto qendra do të shërbejnë edhe si një zgjidhje për problematikën që haset prej vitit 1991. Por pastaj ne do të trajtojmë edhe pjesën tjetër të marrëveshjeve e mundshme me Italinë dhe vendet e Afrikës Veriore. Nga vendet e ashtuquajtura të sigurta kanë mbërritur në Itali rreth 11.000 persona dhe këto 11.000 persona gjysma prej tyre janë subjekte vulnerabël dhe ne kemi faktikisht ne duhet kishim dërguar në Shqipëri 5500 dhe në këtë mënyrë qendra pastaj do të kishte vijuar me gjithë trajtimin e tyre. Gjithashtu Meri Hospes do tjetë shoqëria e cila do të ndjekë të gjithë procedurën e menaxhimit të strukturave, transporti do të kryhet nga anijet e marinës italiane, Guardia di Finanza e kështu me radhë, dhe që Ministria e Brendshme gjithashtu ka shpallur gjithashtu edhe një garë përsa i përket shpenzimeve të transportit që arrin shifrën 3.5 milion euro, 13.5 milion euro, por sigurisht që edhe përsa i përket situatës në detin e kuq apo në detin me zebra, do të shikojmë edhe mundësinë e trajtimit të këtyre emigrantëve pra nga anijet e marinës italiane. Pra kemi gjithashtu 374 milion euro në 334 milion euro në vit. Që përbëjnë 7.5% të trajtimit e emigrantëve në territor kombëtar dhe ne jemi të bindur se këto burime nuk duhet të konsiderohen si një burime shtesë, sepse emigrantët që do të vinë në Shqipëri gjithsesi do të priteshin në Itali, ku sigurisht që kanë kosto. E dyta, ne mendojmë se elementi kryesori do bishëm i këti e kësaj marrëveshjeve është se mund të jetë një mjet i fuqishëm për të penguar emigrantët që të mbërrin në brigjet tona, pra në brigjet e Europës. Dhe gjithashtu mund të jetë edhe një instrument për të kundështuar apo për të luftuar edhe trafikun e qenieve njerëzore.